Në fakt, ka patur zhvillime nga ngjarja e familjes Meta ditën e djeshme, duke se gjykata e Durrësit ka lënë në burg të tre fëmijët, ndërkohë që vajza ka marrë autorsinë e krimit. Gjykata e Durrësit dha masën e sigurisë arrest në burg për tre fëmijët e Pllumetës, të akuzuar për vrasjen e tij dhe groposjen e kufomës, vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare dhe fshehje e azgjesim të kufomës kryer në bashkëpunim. Janë akuzat që rëndojnë ndaj Hygerta Hysenit dhe Amarildo Metës. Organi akuzës kryesuar nga prokuroria Suela Beluli i vlersoi të papërgjeshëm të tre, por për te fjalëve të ftohta për pendese keqardhje, ata u shfaqën të qetë dhe hera herës edhe të qeshur gjatë seancës. Sigurisht që ka patur edhe detajet të tjera, po besoj më shumë do kemi mundësin të na tregoj çfarë ka ndodhur në lidhje me përditësimin e këtij lajmi. Eraldo Harlisa, gazetari jon, kolegu i kronikës, mirëmëngjes, mirë se vjen. Edlira Durmishaj, psikologe, mirëmëngjes, mirë se vjen. Edlira, kemi edhe Ndue Pjetrën, avokat, mirëmëngjes, avokat, mirë se vjen në bisedë. Mirëmëngjes. Eraldo, ta nisim me ty, sepse ditën e djeshme pati një ndryshim të informacioneve dhe deklarateve që u bën fillimisht nga vajza, më pas dhe nga dy djem, dy vëllezrit e saj. E ka marrë autorsinë e vrasjes vajza, na trego pak më shumë. Në fakt ditën e djeshme ka qenë edhe seanca paraprake, që është vendosur masa arrestit në burg për tre antarët e familjes Meta, ka qenë vajza e cila ka ndryshuar sërish dëshminë e saj. Është hera e tretë që Hygerta ndryshon dëshminë e saj. Fillimisht ka qenë ajo e cila ka marrë përsi për krimin, më pas ka qenë Hyseni i cili ka marrë përsi për krimin, ndërkohë që ditën e djeshme përpara gjykatës ka qenë Hygerta që ka thënë sërish e mbështetur nga Hyseni se ka qenë ajo personi i cili ka marrë jetën babait Pëllum Meta. Megjithatë, mendoj se është më shumë Hyseni ka ndryshuar, le të themi, edhe deklaratën e tij. Hyseni dhe Hygerta kanë qenë në të njëjtën linjë, është hera e tretë të cilët janë sërish në të njëjtën linjë. Megjithatë, mendoj se është më shumë një taktikë e avokatëve mbrojtës, e kushtuar për faktin se momentin që vajza është një person i cili merr përsi për krimin, atëherë ka më shumë lehtësira për sa i përket ligjit. Megjithatë, provat e gjetura nga policia, të cilat janë referuar më pas në prokurori, janë të mjaftueshme, sipas policisë, dhe janë të bindur që autori i krimit është Hyseni. Megjithatë, ditën e sotme pritet të ndahet edhe Hyseni është djali i madh. Hyseni është djali i madh, 25 vjeçar. Për shkak të shenjat e gishtave që janë gjetur tek arma, Eraldo, apo ku është vërtetuar? Ende nuk është ekspertiza, pritet të dalë ditën e sotme. Ajo që ka trajtuar Hyseni ka qenë një plumb i cili është gjetur, një prellë plumbi që është gjetur në banesën e tyre, e cila do ekspertohet ditën e sotme dhe në momentin që bëhet edhe kjo ekspertizë e cila del, atëherë patjetër do vërtetohet fakti që Hyseni është vrasi. Megjithatë, deri tani policia është e bindur dhe qëndron versionet që ka qenë pikërisht Hyseni i cili ka marrë jetën babait. Nga vjen kjo bindje e policisë? Vjen nga bindje sepse në momentin që Hygerta është marrë për të verifikuar, për të rijetësuar edhe një herë skemën e krimit, ajo ka qenë e paqartë. Vjen për faktin se pra nuk e ka dot rikrijuar dhe një herë ashtu siç shkon. Pllumbi është vrarë me katër pllumbë, është vrarë me një pllumb në kokë, dy në gjoksë dhe një në bark. Dhe Hygerta nuk ka ditur të përdor armën, nuk ka ditur të mbush armën, dhe kjo është një tjetër detaj i cili ja ka lehtësuar pozitat e saj dhe vërteton faktin që ka qenë pikërisht Hyseni ai i cili ka marrë armën. Po arma ka qenë mbushur, nuk ka qenë nevoja që ajo ta mbush me fishek armën. Ekziston si një lloj, duke qenë se ka pasur katër shitje, kjo bën më të lehtë pozitat e Hygertës. Megjithatë, unë mendoj ndoshta avokati do na shpjegojë më mirë, janë pikërisht pala mbrojtëse e cila pretendon t'ia vesh krimin pikërisht Hygertës. Por nuk besoj se do shkojnë drejt kësaj situate. Duhet të kuptoj edhe pak historinë e kësaj familje, se kam patur disa detaje të tjera të cilat kanë qarkulluar në media, sa të vërteta apo jo. Është përfolur për një incest të mundshëm, për një dyshim. A ka patur, ka detaje të cilat hedhin poshtë këtë pistë apo jo? Po, ka detaje, sepse është bërë ekspertiza mjekëligjore e vajzës dhe ka rezultuar që nuk ka pasur dhunim seksual. Është një pistë e cila ka ndodhur për shkak të një procedure e cila bën policia. Ajo ka kontrolluar vajzën fizikisht dhe kjo ka qenë arsye pse ja është ngritur ky dyshim. Por deri tani nuk ka ndicie. Shiko, sigurisht që në këtë rast çdo gjë të shkon në mendje. Por mundet të ketë qenë edhe me dëshirë. Mund mos klasim edhe për një abuzim seksual. Nuk di të them, nuk do të futesha në këto detaje, sepse edhe policia nuk e ka një indicje të tillë, qoftë ndaj babës, ndaj vajzës, po qoftë edhe ndaj vëllezërit me motra. Megjithatë, unë mendoj se një detaj tjetër i rëndësishëm është edhe nëna e shtëpisë. Ajo momentalisht po hetohet në gjendje të lirë, por personalisht nuk besoj se do shpëtoj burgut. Nëna Blerina, si bashkëpunëtore, sepse ajo ka qenë gjithkohon prezente në shtëpi. Qoftë sa Amarildo është në burg, nëna ka të njëjtën akuzë me
Amarildo. Ajo ka thënë që nuk ka qenë të paktën sipas dëshmisë. Nuk ka qenë në momentin që ka ndodhur krimi, sepse kanë qenë vetëm Hyseni dhe Hygerta, të cilët aty ndahet autorësia se kush i ka marrë jetën babait, por në momentin që ka ndodhur krimi, ajo ka shkuar në shtëpi, e ka parë kufamën, ka qenë pjesëmarrëse në fshehjen e kufamës dhe mendimi im personal është se ka qenë mendja gjallëzore e kësaj historie, por policia po heton në gjendje të lirë. Personalisht mendoj se ka krijuar planin, thua në një farë mënyrë. Mendoj se po, mendoj se po. Policia po heton dhe mendoj që do përfundoj pas hekurave. Momentin që këto hetime do të bëhen. Detaj tjetër në lidhje me këtë histori. Historiku familjar, a ka pasur ndonjë krim tjetër? Ka pasur në fakt është një familje e cila ka pasur disa histori të tjera, pikërisht zonja Blerina Meta, e ka pasur nga ana familjes së saj, nëna e saj i ka vrarë vjerrën, ndërkohë që ka plagosur edhe bashortin e saj. Kështu që është ajo është rritur në pra gjyshërit e gjyshërit e fëmijëve. Ka vrarë vjerrën e saj e Blerinës, pra nëna e nëna Blerinës, gjyshja e fëmijëve, nëna Blerinës ka vrarë vjerrën e saj dhe ka plagosur edhe bashortin e saj. Pra është një familje që krimin e ka pasur, po them, është rritur në këtë krim, është rritur në këtë ambient. Ka një gjë ekstreme brenda familjes si një formë zgjidhjes konfliktit, lasem më gjithmonë. Edhe kjo është edhe një faktor që pyetja është pse tani? Se dhe kjo është ajo çfarë i ka vendosur njerëzit më shumë në pikë pyetje, pra pse tani? A patën ndonjë motiv, po. Cili është motivi? Në momentin që, do të them, psikologjikisht si mund të shpjegohet. Po deklaratat e Hygertës për faktin që babai donte ta fejonte me dikë që to nuk ishin dakord, besoj kjo ka qenë ajo pika e nisjes së debatit. Kjo ka qenë ajo çfarë thënë nga fëmijët, por personalisht ka rënë poshtë. Personalisht nuk e besoj sepse edhe ka rënë poshtë, nuk besoj se është një motiv aq i madh për të shtyrë fëmijët për të vrarë babain, ajo që më frikson më shumë është zona vazhdueshme psikologjike dhe fizike, të paktën kjo është. Policia pretendon se ka pasur rrëtim të vazhdueshëm psikologjike, babai ka qenë autokrat, kuptimin që ka qenë ai personi i cili ka pasur vendimarrje, nuk i ka pyetur shumë etj. Sigurisht familja e Pëllumbetës e mohon diçka të tillë, ajo fajson Blerinën, bashortën e Pëllumbit, e fajson si personi i cili ka ngjallur urrëtie të fëmijëve ndaj babait të tyre. Dhe kjo ka qenë arsye. Kjo gjë ka bërë sens, sepse ajo zonja që në fillim të deklaratave të ka deklaruar për një që martesa e saj me zotin Meta me ishtë të ndjerin, ka qenë një martesë e pa dëshiruar, e imponuar, dhe bie që gjatë gjithë kohës ajo realisht e ka ushqyer të lloj mlefi, po themi, tek fëmijët për tjatin. Më duket një sulmimi i figurës së tjatit në mënyrë të vazhdueshme. Po një familje besimtare nga ana tjetër që do çudit pak një lloj reagimi i tillë. Do të them, nuk di ta them këtë gjë. Nëse arrin të kuptosh pra këtë pjesë, nuk di ta them realisht. Unë në fakt lexova një dëgjova në fakt një intervistë sa shoqeve të vajzës që ajo falte edhe namazin. Po. 5 herë në ditë, fali 5 herë në ditë. Më okay, kushdo që e dëgjon këtë është shumë kontroverse, shumë e çuditshme. Megjithatë, për mua vlen të sqarojmë një moment këtu në lidhje e besimit me këtë ngjarjen. Shumë herë njerëzit drejtojnë ke besimi edhe për të kuruar shumë problematikat jetës tyre. Nëse aty kemi një familje që vazhdimisht është në presion, në dhunë, në frustrim tek besimi, ndoshta vajza ka gjetur atë shfryrjen e saj, ngushëllimin. Megjithatë, në fund të ditës, të gjithë jemi njerëz, besimi i jep njeriu një dimension, po themi presupozohet që të japi më shumë paqe dhe siguri, po në situata si kjo, ku dhuna ka qenë aty elementi vazhdueshëm, se mund bëri përshtypje faktikisht që dëgjova njerëzit afër me të ndjerit, dhe e shpreha dhe po e shpreh prapë, nuk kemi dëgjuar në asnjë moment dikën nga të afër me të kësaj zonjës Blerinës. Se nuk mund të themi e than fëmijët apo nuk e than fëmijët. Normalisht fëmijët do mbrojnë nënën dhe ky është tipar tipologjik post-traumatik, gjithmonë fëmijët vendosen në pozicione të mbrojtjes prindit. Dhe në rastin konkret, nëse njëri nga prindët nuk është më dhe unë besoj që aty ngjarja ka ndodhur aksidentale, mund ta quaj, nuk mendoj që ka qenë diçka me paramendim. Për mënyrën se planifikuar si vrasje po thua. Nuk e mendoj dot kështu. Të drejtën mendoj që aty ka eskaluar situata në moment. Duhet të thon fakti që djali i madh i familjes ka qenë dhe përdorues i substancave, nuk mund ta dim çfarë kushtesh ka ndodhur situata. Dhe mua më vjen shumë keq që ngjarja i faturohet vajzës. Për të vërtetës dhe fatkeqësisht në Shqipëri ndodh shpesh që femrat marrin faturat më të mëdha dhe duket sikur Hygerta edhe pse mund të jetë orientimi avokatëve, prapë është një barë morale dhe shpirtërore shumë e madhe për të. Një studente 19 vjeç, një vajzë 18-19 vjeç, e cila merr përsipër të thotë bëra unë, nëse se ka bërë, kjo është
Megjithatë thash, okay. Në aspektin psikologjik është i parë reagim post-traum. Dhe një traumë komplekse e trashëguar aty nga të gjithë. Ata të gjithë në mënyrë rastësore ja kujtojnë njëri tjetrit elementet që kanë përjetuar brenda asaj shtëpie. Qofshin dhunë fizike, verbale, qoftë edhe ajo situata e akullt mes prindërve, et ajo është traumë për fëmijët. Mirë, ta përfshijmë dhe pak avokat Pietrën. Avokat, ti vetë si e ke parë këtë ngjarje që plotësohet çdo ditë, mbushet me mister çdo ditë, dalin të dhëna, më pas hidhen poshtë. Cilat janë pikpyetjet e tua në këtë histori? Pikpyetjet e mia janë që asnjëri nga ata që janë të ndaluar sot, për mendimin tim, nuk janë vrasit. Sepse të gjitha veprimet e tyre të çojnë në një pikë të fshehtë. Dhe po ta shikosh nga ana e historikut të këtyre familjeve, rezulton që nana është personi i cili mendoj unë dhe nuk ka më si dyshim që mund ta ketë bërë vrasja. Për faktin se babai ka qenë një person i cili ka majtë familjen, s'ka pas asnjëherë nuk rezulton që një njeri që të ketë tjetë i dhunshëm, fëmija shkojnë jashtë dhe të kthehen përsëri në vendin e tyre, do thotë që i largohej i dhunës, nuk ishte pse të shkojnë të hynte në dhunë. Okay. Por ama, ajo që është më rëndësishme, që mendoj që policia shtetit, duhet i të marrin, t'i kalojnë për një kontrol në mjekësinë ligjore për të pa genet e tyre se cilët i janë me të vërtet këta personat të cilët mund kënë bankit vrasje. Qëfar dhe thuash, në qëfar aspekti cilët janë genet? A dënën, të shta, apo? Jo, edhe a dënën për personi i cili ka bankit vrasje, duhet shojmë nga kriminalistika, kemi 4 pluma dhe janë dhanë njani në balë, njani në gjoks, tjetëri në barkë, pa tre gondë që urejtja ka që madhe e këti personi që jo ka godit, është një urejtje madhe, shumë e madhe, dhe ajo vajzë 19 vjeçare që pretendon me marrë këtë atribut, nuk mund tjetë aqë, pra nuk e ka fitu akoma themi atë e gërësin e vrasjes tjatit, që pardo që do mund këtë nëllë, sepse nuk, dhe ata po t'i shikosh, a, do ishin, po dakord, po kaq gjatë, në kaq ditë, avokat, mendoj që do ishin thyrë për ta nxjerrë emrin e nënës? Ose do kishin dalë detaje? Pse? Shumë pyetje saktë, por kemi një gjë aty, sepse mbase, duan që t'i lanë të flasin vetë. Ata janë shumë të qetë dhe të habit shumë qetësia tyre. Qetësia një vrasi tashmi, po jo 2-3. Pra, qetësia tyre, ata fshehin diçka, të cilën pa tjetër do të nxjerrin. Ashtë e pa diskutueshme që do të dalë se kush ishte vrasi. Sepse kur të vinë punat për rrezikimin e jetës, e viteve të burgut, është shumë e tmerrshme. Nuk e merr kurgush për sipër, i largohet gjithkush. Kja është ajo që e kam pikpyetje unë. Po pse duhet të mbulojnë nënën, avokat? Do më thonë për ta kuptuar se kemi biseduar pak edhe dje, nëse je grua, sigurisht dënimi maksimal nuk merr burgim të përjetshëm, si të qoftë, apo jo? Pse nuk mund, nëse e ka bërë nëna, po e themi kështu, pse duhet ja kalon të vajzës si gjë, apo ta merrte vajzës si përgjegjësi? Se të dyja janë në të njëjtin, në të njëjtën situatë. Të tre këta fëmijë, pra don, që ti shërbejnë mamas të tyre. Po ta shikosh në aspektin, pra atributin që ka marrë ajo vajzë 19 vjeçare, është një atribut i pa logjikshëm. Mund tjetë vërtet ashtu që thonë shumë të tjerë që janë avokatet ata që pa e implikojnë këtë çështje, por është shumë e vështirë që të marrin një bartë të tillë, qoftë... Qoftë njëri apo tjetëri. Ata janë të lumtur që po menojnë që t'i rrinë mamës të në dispozicion për të marrë një risë. Por ama... Por ama... Sepse gjithë kjo dakord si... Po, po, ja vetëm për të përfunduar dhe pak avokatin edhe direkt. Po, po avokat? Dhe unë menoj që sa do vonë që shkoj, do dali e ama vrasja e... Ishte nështë interesant se të mirë në gjarja e krimit, po gjithë kërë orkestrimin mbrapa, ka ishte organizuar me këtë qëtësin që përmënd avokati, në aspektin psikologjik, do të cilësoja unë, ata janë të tre në mision për të mbrojtur figurën atyre prinderore.
për të mbrojtur. Për ta mbrojtur. Kanë kaluar disa ditë, ta kujtoj pak, kanë kaluar disa ditë që nga vrasja. Nuk dua të hedh hipoteza që mund të lëndojnë askënd, por në një ngjarje të kësaj natyre, natyrshëm të lind, ndoshta ka një person të tretë ose i bie të pestë. Nuk mund të themi nga para jashtë linjës familjare se që të shkojë çështja deri në vrasje, këtu ne e dim si funksionon në Shqipëri dhe janë gjëra. Shiko, tek personi i jashtëm, ndoshta mund të jenë dyshimet vetëm për faktin që janë marrë kamerat e sigurisë. Pra, çdo gjë ka nisur nga kamerat e sigurisë. Pra, kur është parë djali i cili ka lëvizur makinën e babait. Po. Kjo besoj ka qenë. Cilat janë ato faktet e pandryshueshme, Araldo? Po. Që tashmë janë zbuluar deri më tani edhe. Faktet e pandryshueshme është se ka qenë pikërisht Hyseni i cili ka çuar makinën e tatit në një zonë rreth 2 km në Via Erore nga shtëpia e tyre, ka qenë Hyseni i me datën 13 shtator në mbrëmjen e datës 13 shtator rreth orës 22:30 minuta ka shkuar në polici dhe ka bërë padinë që babai i tyre ka humbur. Një fakt tjetër interesant i cili policia ka vendosur dyshimin direkt te familjarët ka qenë se nga data 10 shtator deri në datën 13 shtator dhe më tej, familjarët nuk kanë pasur asnjë telefonat në telefonin e Blumetës. Kjo ka qenë arsye kryesore që i ka çuar direkt policinë drejt faktit që familjarët nuk e marrin asnjëherë në telefon të njëjtë. Nuk e kanë marrë në telefonin e tij, janë gjetur thirrje nga kolegët e punës, janë gjetur thirrje nga personat e tjerë familjar të tjerë, por jo nga fëmijët e tij dhe nga bashkëshortja e tij. Ajo që më bën përshtypje është pra kjo është thua edhe një gafe në skenimit që është një gafe celularin në shtëpi. Personalisht unë mendoj se kanë telefonuar fare në fakt. Edhe një ide po themi se jemi në pjesën e hipotezave dhe ideve e policisë së Durrësit është fakti që ka qenë një ngjarje e mirë menduar, orkestruar. Fakti që këto persona, me njëherë, pas ngjarjes, kanë ardhur me një alibi aq perfekte, bën që ky krim të jetë i mirë menduar, për mendimin tim. Sepse nuk ka mundësi, nuk ka mundësi që katër persona të jenë në të njëjtën linjë. Nëna ka ardhur rreth 30 minuta pas ngjarjes. Po pra, nëna ka dashur tani ti mbledhi dhe thotë që prit se çfarë do bëjmë mbrapa, se ndodhi. Po, po kemi për mendimin tim, jemi duke folur për ruajtur mirë, por mua nëna është fajtore në sensin që është evidente që ajo e ka demonizuar figurën e tatit gjatë kohës, se gjithë kjo urrëtie, gjithë ky E gjithë qëndrimi mbrapa tregon që aty mungon megjithatë ne nuk e zhveshim dot edhe viktimën në dhunën që ka ushtruar në familje, absolutisht nuk e zhveshim sepse është pra po aq aktuale që këta njerëz që janë shumë gentil jashtë, shumë me reputacion, në fakt brenda mureve të shtëpisë një vetëm familje se si janë. A di çfarë nuk më bind te ky version? Diçka që nuk më bind. Kemi një vajzë e cila edukohet në Tiranë. Vjen çdo ditë nga Durrësi në Tiranë, vazhdon fakultetin ekonomik. Kemi një djalë i cili shkon në Europë, do të thonë ka shkuar në Holandë, ka shkuar në Itali, ka qenë, është rikthyer në Shqipëri. Pra, edhe për anglisht janë që kishte edhe ashtu mbyllur. Që të thua se nuk shohin media aq shumë sensibilizim që bëri media për njerëzit e kësaj zone, nuk kanë shkuar do të kishte edhe një pal tjetër që na jepte një evidencë. Do të kishin denoncuar. Tjetra, në dëshminë e tyre në polici nuk ka shprehur pendes. Asnjë nga fëmijët nuk ka shprehur pendes. Madje as bashkëshortja nuk ka shprehur pendes. Duke pra, sigur kemi bërë profile killerësh, të cilët e kanë të mirë që brenda ka pas probleme, se ndryshe të paktën njëri nga fëmijët në një moment caktuar, për mua ideali i vogël që thotë nuk di asgjë, kjo është forma një formë mëshire, më thonë që po çka ka ndodhur, po është mënyra më e zbutur e treguarit të situatës që në fakt ai është më pak i përmendur dhe ai më duket në finale ai e ka demaskuar situatën që ka reaguar ke familjarët e traumat të kësaj natyre mund krijojnë profile të kësaj natyre, vrasma ka natyrë që po themi transmetohet nga brezi në brez. Kemi një nën, kemi një gjyshe vrasëse, dhe gjyshe është element shumë i afërt ke fëmijët, dhe mos harrem që është nëna e nënës, dhe nëna aty ka timonin në psiqikën e fëmijës gjithmonë, dhe ja ku jemi prapë. Po, a nuk ndodhë që kur shikoj një rast të tillë ti bësh kundërt, do të duhet të ndoshte, po jo, ajo ata fëmijë janë rritur në këtë frymë, në këtë lloj kulture dialogu dhe komunikimi, dhe të kemi parasysh një gjë në aspektin psikologjik, kur fëmijët dëgjojnë për të tilla ngjarje, në mendjen e tyre, pra që kur janë fëmijë, që kur janë të vegjël, vizatohen imazhe sikur ata të ishin aty. Sepse fuqia abstraguese e bën këtë gjë. Dhe ai në momentin që ja thot prindi këtë formë reagimi, e merr si shablon alternative. Kjo është një alternativë se si zgjidhen situatat. Po mirë, një vajzë e cila tashmë ka dalë edhe sepse ajo u thonte vinte në Tiranë, është shkolluar edhe një vajzë se me të kisën e besimit në kuptimin e paqes shpirtërore që mund përfitonte. Nuk arrin dot. Nuk kemi të bëjmë këtu me një traumë akute.
Pra ndodhi një fatkeqësi natyrore, ndodhi një vrasje të këmbëshit dhe në gjumë dhe u trëmbëm. Tu kemi të bëjmë me njerëz që janë rritur në kushte presionit vazhdueshëm, dhune psikologjike të vazhdueshme dhe normalisht e ka të vështirë të dalë jashtë i ciklit. Evidentohen nga një psikolog nëse këta persona kanë probleme të shëndetit mendor, patjetër, apatia emocionale që të tretë të fëmijë shfaqin mbas ngjarjes është një simptom shumë evident dhe shumë rënd për në specialistët që ndihmojnë mendor. Edhe për mua, pak si krim edhe ndëshkim për thënë vërtetën, edhe si nën, do ta them, unë them si ka mundësi që nëna u afaturon fëmijëve, janë 3 fëmijë në burg dhe nëna nuk del, është figura që mungon. Do të duhej që sikur që nëna ta shifte, presupozohet që kjo ta marri vetë për sipër dhe shpëtoi fëmijët. Jo tash duket nëna dhe fëmijët janë atje. Domethënë është shumë atipike si si rast. Dhe për mua është tregues prapë që këtu ka një problem të madh. Dy apo tre intervista me çelësi duke fajsuar për lumbin. Ndërkohë që kuptojmë në faktin që është e friksuar nga njerëzit e atij. Bashorti ndërkohë fëmijët janë në burg, tre fëmijët e saj në burg, nëna ka kohë që dalë për intervistë të shfaqsoj veten. Jo fëmijët, të shfaqsoj vetëm veten. Shikoj, mund të jetë një eksperiencë dënimi i një gruaje edhe nga nëna e saj. Pra ka kuptuar se sa i ligjet mund të janë më të zbutura. E kanë modelin ata, e kanë alternativën e gatshme. Një gruaje se sa ndaj meshkujve. Po avokat. Atëna edhe i gjatë me Dimarak për ta thënë që të arrim në një version fix, pra të gjithë këtë veprim e ka kryer e shoqja, por nuk përjashtohet mundësia e një personi të tretë i cili këto veprime janë kryer përpara se të vinë fëmia. Dhe atributin e ka marrë vetë nana dhe fëmia tani për të mbrojtur nanën bajnë këtë veprim. Kja është fjala ime e fundit. Pra për ta kuptuar dhe njëherë, ju thoni që është një person jashtë familjes. Mundet të jetë, jo, e ama është negociatorja, ose, pra. Por ama që nuk përjashtohet mundësia, të ke qenë edhe një person tjetër. Një person tjetër i cili ka lidhje me nënën, thua? I familjes nënës, të cilin ka bënë këtë rasje. Shumë shpejt ka përdal, me ndojon, sepse në qëllë se policia do që ta zbardë vërtetën, arrin në këtë konkluzion. Po besoj që policia do ta zbardhë vërtetën sepse nuk ka se ku të shkojë. Policia duhet të gabojë punë mjaft mirë, thënë drejtën lidhje me rasin edhe ditën e sotme do dalë edhe ekspertiza. Pra, avokati thotë nxjerr edhe një pistë tjetër, thotë mund të jetë dhe një familjar i nënës, një person tjetër, i cili e ka kryer si veprim dhe ndërkohë e ka marrë nëna përsipër si faj. Dhe fëmijët tashmë mbrojnë nënën. Shikoj, mendoj se kemi mjaftueshëm ekspertë në policinë, hipotetikisht, në policinë e shtetit, për të kuptuar gjurmët e barutit në Gishta, kush e ka shkrepur armën, nga prella e fishekut që është gjetur, do zbulohet edhe... Ka evidencë të gjetësia e personit që e ka goditur nga kriminalistika. Ai ka dhënë dorë, se edhe kjo petet për të diskutuar, i ka dhënë dorë fakti që ka patur shumë kohë, sepse nuk jam pak. Dita kur është vrar, varrosja, vendi ku e kanë varrosur, pra duket sikur e kanë menduar mirë. Tre ditë në fakt. Nga vrasja deri në 3 ditë. Sa ka filluar dhe hetimi, sa është bërë denoncimi 3 ditë kanë pasur. 3 ditë. Mendoj se kanë pasur kohë mjaftueshëm, prandaj them, megjithatë unë nuk mendoj se ka qenë rastore, mendoj që ka qenë planifikuar edhe plani ka qenë i mirë menduar. Edhe fakti që kanë lënë 3 ditë afat vetes, kohë vetes për të shërur gjitha gjurmët, ato kanë qenë ekspert, ato kanë hapur gropën, kanë vendosur trupin brenda, janë munduar të fshehin gjurmët. Është vështirë. Janë munduar të pastrojnë gjithçka. Kanë bërë idenë makinës, sigur i ka humbur makina në vend tjetër. Pra, mendjes super kriminale. Mirë se ato janë përpjekur të mbulojnë çka kanë bërë pastaj dhe normalisht ai gabimi do sillte një gabim tjetër, një tjetër për të mbuluar. Po, një person i cili ndoshta nuk është i mësuar ose nuk ka një mendje të tillë, diçka tjetër. E ka paniku. Nuk e di, ke qenë në zonën e shtëpisë familjes? Nuk e qenë aty, sepse doja të kuptoja pak, besoj mund të ketë edhe regjia ndonjë plan ose nga a shihet nga rreth e rrotu, sepse nuk është pak të nxjerrësh një trup i cili është i vdekur ta çosh deri tek. Ndoshta kanë mbajtur natën. Sa ta kanë pasur vetë familjen e vllajit të ndjerit e kanë pasur aty ngjitur. Kam pasur ngjitur, po ato e kanë vendosur një kasolla që është mbrojtur. Ka mundësi që nuk janë dëgjuar krisma, se 4 krisma nuk janë pak. Nuk janë pak. Në shtëpia aq afër siç i kemi aty pamje, është shtëpia private. Mund të ketë qenë një moment që ka pasur një shtëpi ngjitur, ëh, mund të jetë edhe
Po hamendsoj për të thyer ndoshta një përgjigje pse nuk kanë ngjitur. Aty lagje dëgjohet. Dëgjohet në Tiranë, po ti. Ne një fishek zjarre idhet edhe të gjithë dëgjojmë. Duket pak e çuditshme kjo pjesë. Unë kam dëgjuar dhe variantin që ndoshta nuk është vrarë aty fare, megjithatë kur kam dëgjuar ekspertët që kanë shpjeguar pjesën e divanit, në mulesat dhe muret. Të ndetajt kryesore që ngjarje që të lëmë të vërtet nuk ndiku ta vendosësh pikën e diskutimit. Për djalin e madh vazhdo. Për djalin e madh, sepse gjitha materialet, po them, hetimore janë gjetur brenda banesës. Edhe momentet që kanë flas me terma mjekësor jo për ndonjë arsye, po se nuk dua të justifikoj ngjarjen që ka ndodhur, po jo simptomatika, po sjellit kësaj natyre tregojnë edhe për çrregullime serioze të shëndetit mendore. Nuk e them të për të lehtësuar barrën askujt, po e them këtë si një formë apeli për ta parë tek familjarët e secili nga ne. Kjo apatia emocionale, kjo sjellje agresive, pasive, kështu që gjithkohës sulmon. Merrini seriozisht tek familjarët tuaj dhe nuk po them për të parë, për të shkuar ke gjykata, po për të shkuar paktën ke mjeku dhe për ta parë, ore për ta shikojmë të njerëzit si funksionon nga brenda. Momentet që aty ka her pas here situata që degradojnë dhe agravojnë në dhunë, a do të prind ndodhin ngjarje të tilla të saj natyre, është jashtë çdo lloj dimensioni. Dhe për më tepër aty kemi tre, po them pak a shumë 20 vjeçar që bashkëpunojnë, është babai, e kupton, është e tmerrshme kjo gjë. Nëna dhe babai janë dy shtylla në psiqikën e çdo njeriu, të cilat janë element force dhe sigurie. Në këtë moment ne kemi vrarë njërën nga këto gjëra dhe jemi të lumtur që e kemi vrarë. Ti ngelesh, ti ngelesh fizikisht të rritur, ti kam qenë deklarata fillestare, por në momentin që ka shkuar e ka ari hapur gropën, tregohet nga specialistët si vajza ka qenë jo vetëm mlefosur, por gati si me pusqeshje. Nuk di ç'të thuash për këtë pjesë. Duket si një film horror. Edhe në deklaratë ka pranuar diçka tjetër. Aspektin psikanalitik. Nuk ka zgjidhje, jam i kënaqur që ndolli, nuk ka shprehur pendes, sot e kësaj dite nuk ka shprehur pendes. Shpjegon që dikur në jetë individi duhet ta vrasë babain në aspektin metaforik të gjës. Pra, ky rebelohet ndaj autoritetit dhe kupton që okay, tani ka ardhur momenti që unë duhet të kem kompetencat e mia të vendosun. Dhe këtu duket që kemi të bëjmë me një familje e cila ndoshta nuk e ka bërë kur këtë kthimin e fjalës dhe vjen një moment që gjithë ky akumulim na shpërthen në jo vrasje metaforike, por në vrasje fizike. Mund ta shikojmë edhe në këtë formë. Do të thënë aty ka munguar ata ishin larg babait. Kjo është pra ato kishin arritur që fizikisht të ndaheshin. Vajza kishte arritur të largohej, djali tullthonte në kuptimin që ishte emigrant në këto vendi që përmendi dhe largoheshin. Ku do largoheshin ata? Ai ishte larguar nga shteti. Mua personalisht kjo më bën përshtypje. Jan katër të rritur që njëri të pakën do ishte drejtuar. Duhet kishte adresuar problemin, duhet kishte denoncuar, por duhet kuptojmë që njeriu e ka të vështirë të dalë jashtë limiteve të tij mendore. Prandaj vetëm janë konturë, janë paterna psikologjik, po patjetër. Domethënë ajo familjen e shikon si vend kthimi dhe vend sigurie. Dhe nuk mund ta konceptoj të dalë jashtë këtij territorit. Dhe sa ka gjetur të sigurt me praninë e babait. Sigurisht që nuk e ka gjetur të sigurt. Pra ajo e ka përmbysur komplet formulën. Është ky është një apel dhe për prindrit. Unë thash kjo nuk justifikon absolutisht ngjarjen, por ky është një apel për prindrit të tjera. Për ta dëgjuar personin që kemi përballë, sado i vogël apo sado i rritur të jetë. Realo, dihet nëse është bërë ndonjë analizë psikologjike fëmijëve, ka pasur psikolog, çfarë dihet për rastin? Ato gjatë gjithkohës që janë marrë në pyetje kanë qenë edhe psikolog, por deri tani nuk ka se ka ndonjë nuk se ka kanë përcaktuar ndonjë, po them, një diagnozë, një diagnozë apo një problematikë ndaj fëmijëve. Ato kanë qenë shumë të qeta, në deklarimet e tyre kanë qenë shumë të rrjellë, shumë në bisedat që kanë pasur. Megjithatë, për përfshirë pak edhe viktimën, nëna dhe vajza kanë pasur një linjë gjatë rrëfimeve të tyre. Ata kanë thënë se kanë qenë shumë i dhunshëm, madje së fundi ka shprehur disa herë se do t'i vras. Në një moment që kanë pasur një përplasje mes tyre në banesën, ai madje kur është prishur një pajisje gazi, ai ka lënë gazin hapur për të mbytur qoftë nënën, qoftë vajzën. Kështu që është edhe kjo pjesa tjetër që nuk duhet përjashtohet, pavarësisht se asgjë nuk e justifikon faktin dhe veprimin që ato kanë bërë. Dhe policia Durrësit e pranon që pëllumbi ka qenë i dhunshëm, madje ka qenë vërtetohet ku?
Vërtetohet në deklaratat e fëmijëve, vërtetohet nga këto pyetje specifike që janë bërë secilit prej tyre, vërtetohet në faktin që dhuna psikologjike ka qenë pandashme. Dhuna psikologjike apo fizike, Eraldo? Cila është arritur të vërtetohet? Psikologjike, gjithë kohë që kanë bërë. Kjo nuk duhet bërë si pyetje, mendoj unë. Kjo nuk duhet bërë si pyetje. Dhuna mbetet vonë, shpeshherë njerëzit nuk arrin ta kuptojnë që kjo dhuna psikologjike, edhe pse nuk lë shenja në trup, ja lë shenja në mendje. Jo, e pyeta sepse janë thënë deklarata të ndryshme ka të dyja palët. Pra e kisha pyetjen. Ku e shohim ne deri në? Është ndoshta shumë më me dëm se sa kjo dhuna fizike, ëh? Sepse ti i ke prekur individit mënyrën e tij të perceptimit dhe i ke prekur jo ja ke prekur, po ja ke përdhunuar, do thoja unë, pa marrë parasysh se kush je, të drejtën për ta parë veten ashtu siç është. Elira, ka edhe diçka tjetër që në fakt njerëzit më të shkolluar në këtë familje duket se janë fëmijët. Fëmijët po. Pra, sigurisht do ishin fëmijët sepse fëmijët kanë bërë çmos për të dalë nga ky rreth i problematikave që kanë pasur. Çfarë është tjetër, po gjithashtu shumë e rëndësishme, është që këta fëmijët sot këtë dhunën psikologjike, sigurisht që dhunë psikologjike mund kanë patur shumë persona, ja, pra, për shumë breza në një kohë të caktuar, por nuk shkojnë deri tek vrasja e babait. Apo ndërkohë nga ana tjetër, edhe dhuna fizike. Unë prandaj thashë në fillim që unë mendoj me këndvështrimin tim, unë mendoj që ngjarja ka eskaluar aty, nuk mendoj që ka qenë diçka e paramenduar për ta vrarë dhe organizuar. Kur unë do të megjithatë ajo që dhuna prodhon dhunë në ka qenë përdorues i lëndëve narkotike. Cilës lëndë? Se dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kokaina kam dëgjuar. Nuk është se kanë specifikisht. Është nuk është se kanë një specifikë. Sepse për shkak të kanabis se thonë që është një drogë e cila e ul pra efektin e agresivitetit apo e qetëson trupin. Po përsa i përket edhe dhunës fizike, në trupat e familjarëve nuk janë gjetur shenja hematome. Prandaj policia e ka mëshuar me shumë dhunës psikologjike edhe trysnisë së vazhdueshme që kanë pasur në atë shtëpi që i ka çuar edhe drejt mbasin nëse e justifikojnë veten, i ka çuar drejt veprimit skandaloz dhe fatal të vrasjes së babait. Qartë. Nuk është se sa i përket hematomave nuk kanë pasur. Pavarësisht se familjarët e pëllumbit gjatë gjithë kohës thonë që pëllumbi nuk ka qenë një person i cili ka qenë i dhunshëm, ai ka bërë gjithçka për të shkolluar fëmijët e tij, ashtu siç edhe u thatë. Dy vajzat kanë qenë me shkollë të lartë, ndërkohë që dy fëmijët e tjerë, dy djem kanë qenë me shkollë të mesme, marrësinë të mesme. Ai ishte një person i cili punonte dy punë, punonte si roja natë turni 3, ndërkohë që edhe në mëngjes e ti shfrytëzonte që punonte si në lavazh. Prandaj them që liria që kanë pasur fëmijët në këtë drejtim ose mungesa prezencës së babait ka qenë në shtëpi thua. Ka qenë mjaftueshme për të shkuar për të kërkuar ndihmë. Qoftë familjare të zonjës, qoftë kanë pasur më shumë besim, qoftë institucionet. Qartë. Mirë, ju falenderojmë që u kishim në bisedë. Rel, faleminderit, faleminderit Elira. Faleminderit avokat që ishe me ne në lidhje. Faleminderit. Ne ndërkohë miq do kalojmë më pas tek një histori shqiptarësh, sigurisht në temën e tretë për babain i cili e la vajzën 3 muajshe dhe e gjeti 3 vjeçë kur erdhi nga Italia. Pas pak.